Dasha Velazer. Author thought, Bab Tahrimu Qawli Rajuli Li Al Muslimi Ya Kafir. Është ndaluar që njeriu t'i thot muslimanit o shafir. Gjykimi ndaj një muslimani se është apo nuk është muslim, se është apo nuk është shafir, i takon Allahu dhe të dërguarit të Zotit. Dhe prandaj gjykimi ndaj një njeriu të caktuar duhet të bazohet në Kur'an dhe në sunetin e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Të gjykosh për njëri se nuk është musliman është një përgjegjësi e madhe. Sepse kur thuaj që njëri nuk është musliman, kjo do të thotë që ti e përjashton nga mëshira e Zotit në rast se nuk pendohet. Kjo do thot që ti e ke nxjerr nga feja e Zotit subhanahu wa taala. Kjo do thot që ti ke gjykuar jo vetëm për të jashtmen e ti, por edhe për të brendshmen e ti. Prandaj muslimanit duhet të tregojnë maksimumin e sigurisë kur gjykon për një musliman tjetër. Nuk lejohet që të gjykosh për një musliman se ka dalë nga feja e Zotit, vetëse me siguri të plotë që ai ka braktisur Islamin dhe është bërë jo musliman. Atëherë, siç e thash, gjykimi për një person që ai është kafir, i takon Allahut dhe të dërguarit të Zotit. Dhe prandaj, kur gjykojmë për një musliman që ka dalë nga feja e Islamit, duhet që të tregojmë siguri dhe të bëjmë qafir vetë atë që e bën Allahu dhe i dërguar i tij. E jo sipas mideve tona, dëshirave tona, tekave tona apo mendimeve tona. Kur gjykojmë për njeriu, duhet t'i lëmë anash dëshirat tona, mendimet tona, idet tona, sepse ato nuk kanë të bëjnë me diçka të tillë. Domethënë, ato nuk vlejnë si kriter, si bazë për gjykimin ndaj muslimanit. Në dy hadithe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në dy hadithe që do t'i përmendim, na tërheq vëmendjen që të mos nxitohemi për gjykuar për një musliman sa ai është kafir. Hadithi i parë është hadithi që transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: إذا قال الرجل لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما فإن كان كما قال وإلا رجعت عليه متفق عليه. نسى نريو إثوت والله تتي أو شافير كيو دو ديكثيت نيريت پر كتير دوبة نسى أر سيكور سي إكا أكوزوار دو شبتوي نغا پاسويات. E në qofë sa i nuk është shafir, personi akuzuar nuk është shafir, atëherë pasojat e këtij gjykimi do t'i kthehen ati që ka dhënë këtë gjykim të padrejt. Hadithin e shënon Bukhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Pra në qofë se gjykon për një musliman që ai është shafir, që ai ka dalë nga feja islame, që ai është bërë fe mohues, fe lëshues, murted. Në këtë rast, në qofë sa i vërtet, tek Allahu lartuar është shafir, nuk ke pasoja. Ndërsa në qofë sa i nuk është kafir, ti do të vuash pasojat. Domethënë do të quhet do marrësh gjunahin e akuzës së padrejtë ndaj këtij muslimani. Jo se ti, jo se bën kafir. Domethënë me një akuzë të tillë, përveç në qofë se ti e di ku sigurt që është ai është musliman, por beson që feja islame nuk është e saktë, edhe apo beson se është e lejushme ta nxjerrësh sipas mides dhe sipas shefit njeriu nga feja islame. Në këtë rast normalisht njeriu bën kufër të madh që nxjerr nga feja. Por ama nëse thjesht bën një akuzë ndaj muslimanit, nga epshi, duke ditur se po bën diçka të ndalume apo nga nxitimi gjykon ndaj muslimanit, në këtë rast bën gjunah të madh. Sepse nuk ka shqyrtuar, nuk ka verifikuar, nuk është siguruar, nuk ka qenë i aftë,
nuk ka patur kapacitet për gjykuar për muslimanin, ka dhënë një gjykim të padrejtë, e prandaj do të vuajë pasojat e këtij gjykimi të padrejtë. Së pari ky hadith na tërheq vëmendjen që të jemi të kursyer, të jemi të vëmendshëm, të jemi të kujdesshëm kur gjykojmë ndaj vëllait musliman. Mos nxitohemi. Është shumë e qartë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka thënë kot këtë punë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë këtë hadith për ta tërhequr vëmendjen që të bëjmë kujdes kur gjykojmë ndaj ahlil qibles, ndaj muslimanëve. Dhe së dyti, hadithi dëshmon se në qoftë se gjykimi që bën njeriu nuk është i drejtë, ai do të vuajë pasojat e këtij gjykimi. Gjithashtu kemi edhe hadithin e Abi Dharrit radhiyallahu an, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men da'a rajulan bi kufrin aw qala adu Allah, wa laysa kadhalika illa harat alayh." Në qoftë se një person e akuzon një tjetër për kufër, që është bërë kafir, apo i thot, o armiku Allahut, nësa i nuk është i tillë, ky gjykim do t'i kthehet personi që ka lëshuar një akuzë të tillë. Edhe këtë hadith e shënon Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Për të dhënë një gjykim të saktë ndaj një muslimani, lidhur me nxjerrjen e tij nga feja, duhet që të zotërosh dy gjëra. E para, të njohësh gjykimin e veprës, të bindjes apo të shprehjes për cilën diskuton. E dyta, të njohësh dhe realitetin e këtij personi. Se a janë plotësuar kushtet e bërjes së tij kafir apo jo? A ka ndonjë pengesë që pengon bërjen e tij kafir apo jo? Të flasim fillimisht për të parën. Duhet që të verifikosh se shprehja apo puna apo veprimi për cilin do ta gjykosh një person është apo nuk është kufër. Shpesh herë njerëzit e ngatarrojnë këtë çështje. Për shembull, mund bëjnë kufër diçka që nuk është kufër. E përpasoj gjykon për njerëzit se u bën kafira apo kanë dalë nga feja, ndërkohë që ata nuk kanë konsumuar një vepër kufri. Ata nuk kanë shprehur një fjalë kufri. Ngatresa vjen nga vetë personi i cili diçka që nuk është kufër e ka quajtur kufër. Diçka që nuk është shirk e ka quajtur shirk. Ky problem vëllezër ka lindur që në kohën e sahabeve. Dhe kanë vuajtur prej tij muslimanët brez pas brezi. Ky problem është shfaqur edhe në kohën tonë, në vende të ndryshme dhe në forma të ndryshme. Në kohën e sahabeve, veprimin e gjunaheve të mëdha, havarijët e quajtën kufër që të nxjerrë nga feja. Dhe kështu i ndorën njerëzit nga islami. Derdhën gjakun e sahabeve. Ndërkohë që veprimi i gjunaheve të mëdha, si pije dese, konsumimi i pijeve dese, vjedhja, imoraliteti, ngrënia kamatës, marrja kamatës, e të tjera gjunahe, në qoftë se njeriu nuk beson se ato janë të lejueshme, nuk e nxjerrë nga feja, edhe në qoftë se i bën këto gjunahe. Argumentet për këtë fakt janë të shumta. Havarijët në fakt u bazuan në disa ajete dhe në disa hadithe, dhe menduan se kuptimi i tyre është se vepruesi i këtyre gjunaheve del nga feja. Por anashkaluan argumentet e tjera të cilat tregojnë se veprimi i këtyre gjunaheve nuk e nxjerr njeriu nga Islami, por bën që ai të quhet fasik, i shturur, musliman i shturur. Dhe të meritoj dënimin e Zotit. Po pastaj mund të pendohet, mund të ketë mia të cilat e fshin të këqijat. Mundet që Allahu i lartësuar t'ia falë gjunahin në botën tjetër, e të mos e dënoj. Gjithsesi nëse do të dënohet në zjarrin e xhehenemit, do dalë një ditë prej tij dhe ka gjunah qartë që do dalë për zjarrin e xhehenemit. Hadithet e ndërmjetësimit janë shumë të qarta.
Por ata morën ca argumente për shembull. Për shembull, thënia Muhamedit alayhi salatu wasalam, nuk do të hyjë në xhenet ai që ndërpret lidhjet fajfis në lajt kulul xhennete aq. Apo thënia Muhamedit alayhi salatu wasalam, dy gjëra në umetin tim janë kufër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është at-ta'nu fil ansabi wa niyahatu 'ala al-mayyit. Shpifja ndaj prejardhjeve të njerëzve dhe katrimi për të vdekurin. Në herën e kaluar përmendëm disa gjëra të tjera. Ose për shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në një hadith se kush kryen marrëdhënie me grua ndërkohë që ajo është në me perioda, është në periudhën e menstruacioneve, ka bërë kufër. Por ky është kufër në vepër, kufër vepre, kufër që nuk e nxjerr njeriu nga feja islame. Apo thënia e Muhamedit alayhi salatu wassalam se mos kthehi pas meje qafirat duke vrarë njëri tjetrin. Edhe kjo nuk do thotë që njeriu me derdhën e gjakut të një muslimanit del nga feja, përveç nëse lejon derdhën e gjakut të muslimanit. Po ama ka argument tjetër që dëshmojnë se njeriu nuk del nga feja me një veprim të tillë, po ama bën një gjuna shumë të madh. Ose për shembull thënia e Muhamedit alayhi salatu wassalam la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun. Kur njeriu pi apo konsumon pije ndese, nuk është besimtar. Kan thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë nuk është besimtar, atëherë si mund ta quajmë besimtar ne? Si mund ta quajmë musliman ne? Ky hadith është sahih në Buharit, është shumë i saktë. Por ama qëllimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë që nuk është besimtar, që nuk ka as pak besim, por qëllimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte se besimi i tij është i mangët, besimi i tij nuk është i plot. Dhe kemi shumë hadithe të tjera të cilat tregojnë se këta njerëz nuk dalin nga feja islame dhe gjunaha që kanë bërë këta nuk i nxjerrin nga feja islame, gjunaha që kanë bërë nuk janë kufër i madh që i nxjerr nga feja islame. Ato janë gjunahe të cilat paksojnë besimin e tyre, bëjnë që të quhen të shturur, po ama nuk i nxjerrin nga feja islame. Për shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Abu Dharrit radhiyallahu an, kush adhuron Allahun pa i bërë shok atij, do të hyjë në xhenet. Abu Dharrit tha, oj dërguari i Zotit, edhe në qoftë se bën zina, edhe në qoftë se vjedh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, edhe në qoftë se bën zina, edhe në qoftë se vjedh. Ka dhe hadithe të tjera të cilat flasin për këtë çështje. E veçanta e ehlesunetit është se i bashkojnë gjithë argumentet. Dhe i nxjerrin qëndrimet mbi bazën e të gjithë argumenteve, nuk i përplasin argumentet me njëra tjetrën, të marrin një argument dhe të flakin një tjetër. Po kush e bën këtë? Këtë e bëjnë dietarët, sepse dietarët kanë njohuri të gjerë. Sahabët ishin dietarë dhe ata e njihnin të gjithë fenë. Ata e dinin se gjunahçari bën një gjunah të madh, bën një gjunah, i paksohet besimi, është në rrezik, por nga ana tjetër njihnin dhe argumentet të cilat dëshmojnë se ai nuk nxjerrët nga feja. Dhe sahabët e vazhduan rrugën e islamit, përhapën islamin, po pasaj lindën havarijet me problemet e tyre, të cilët u bën pengesë për përhapjen e fjalës së Zotit subhanahu wa taala, nga padia ose nga dëshirat e liga. Do të ishte më e mira për njerëz të tillë, për njerëzit që dolën në kohën e sahabeve, që ata të punonin nën flamurin e sahabeve, me vetë mohim për përhapjen e të vërtetës. Të respektonin sahabët dhe të thoshin që ata janë burra dhe ne jemi burra. Allahu a dha mirësinë sahabëve. Ata, pejgamberi filloi të vërtetën, sahabët e mbështetën edhe përhapën fenë islame. Njerëzit që pranuan islamin më vonë duhej që të tregonin respekt për sahabët, të dëgjonin ata, të merrin mësim prej tyre. Edhe nëse vrenë në ndonjë gabim, ata nuk ishin pejgamber. Nuk duhet që të flaknin veprimtarinë e tyre, punën e tyre, sepse vrenin ndonjë gabim tek sahabët. Por kjo pjekuri nuk ishte tek havarijët. Përveç që ishte dhe dëshira për të duk, për të dal, për të sjell diçka të re, për të spikatur.
Dhe u duke vetja se ishin më të mirë se sahabët, menduan se sahabët e lëshuan rrugën, thanë këta po bëjnë tolerime, këta po bëjnë lëshime, këta kanë gabime, këta kanë probleme. Edhe me ndjenja të theksuara, vetë mashtrimi, vetë pëlqimi, dolën kundra sahabeve. Paralizuan davetin, e faktikisht fundi që e hajër për umetin, sepse Allahu i lartësuar në mësoj neve se kush është ekstremi. Po të triumfon të rruga e havarishve, do të shuhe i feje islame. Pse do thot njëri ju? Do të shuhe i sepse njëri ju është e pa mundi që njëri ju të më zbën gjinahe. Do të shuhe i islami. Zote e ka bërë fejnë mesatare, e ka bërë të mëshirëshme, e ka bërë të lehtë. Dhe ka hapur mundësinë edhe për gjunaqqarët që të pendohen. Udhëzon dhe këshillon për mbulimin e tmetave dhe gabimeve të njerëzve. Havarizhë gjithashtu diskutuan dhe për çështjen e gjykimit me ligjet e Zotit. Sipas havarizhëve, nëse një gjykatës musliman në ndonjë çështje gjykon me epshën kundërshtim me ligjin e Zotit apo për rëshfet, për interes dynjaje, për të favorizuar një të afërm, një shok, një mik e kështu me radhë, bën kufër del nga feja. Sepse, si pas tyre, Allahu i lartësuar thotë në Kur'an, wa men lem yahkum bima anzala Allah, fa ulaika humul kafirun. Kush nuk gjykon si pas asaj që ka shpallur Allahu, të tjilë njërës janë kafira. Por në fakt, vlezër, kjo ajet, nuk ka shpjegimin që i kam bërë havaritët. Ajeti, si ku se ka thënë Abdullah ibn Abbas, radhiyallahu an, bën fjalë për kufër që nuk të nxjerr nga feja. Kufër, duan e kufër. Abdullah ibn Abbas thotë është kufër, por që nuk të nxjerr nga feja. Përveç nëse njeriu përgjinjështron ligjin e Zotit, apo para pëlqen një ligj që bie ndesh me ligjin e Allahut, apo barazon një ligj që bie ndesh me ligjin e Zotit me ligjin e Zotit, ky njeri bën kufër të madh që nxjerr nga feja islame. Atëherë, në qoftë se njeriu përgjinjështron ligjin e Zotit, apo para pëlqen një ligj që bie ndesh me ligjin e Zotit, apo barazon një ligj tjetër me ligjin e Zotit, ky njeri bën kufër të madh që nxjerr nga feja islame, dhe në këtë rast ajeti bën fjalë për nxjerrjen e tyre nga feja. E nëse njeriu nuk e lejon një ligj që bie ndesh me ligjin e fesë islame, as nuk e parapëlqen atë ndaj ligjit të Zotit, as nuk e beson si të lishëm, por as nuk e parapëlqen ndaj ligjit të Zotit, por nga jepshi duke ditur që po bën gjuna, për rrëshfetin që merr, për të favorizuar një person, gjykon kundërshtim me ligjin e Zotit. Në këtë rast bën gjuna të madh, bën kufër të vogël, por nuk e nxjerr nga feja islame. Ky është shpjegimi që i ka dhënë Abdullah ibn Abbas dhe mjaft të tjerë nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ata të cilët pasuan shokët e Muhamedit alaihi salatu wassalam. Këto ishin disa probleme të cilat i ngatarruan havarixhët. Edhe në kohën tonë, vëllezër, kanë lindur probleme të kësaj natyre. Gjërat të cilat nuk janë kufër, janë quajtur kufër. E përpasoj, janë bërë muslimanët qafira pa të drejtë. Jo vetëm kaq, por ka vende ku është derdhur dhe gjaku muslimanit, Zoti na ruaj. Po jap disa shembuj të qartë. Disa njerëz duke menduar se qeveritarët e vendeve arabe janë qafira, faktikisht ka dhe qeveritar që janë qafira, por s'mund thuash për gjithë që janë qafira, duke thënë që qeveritarët e vendeve arabe janë qafira, duke menduar se ata janë qafira, kanë dhënë të njëjtin gjykim dhe për ata që i ndihmojnë këta qeveritarë, që i mbrojnë, që punojnë për shembull në ushtri dhe në polici. Nërkohë që ushtri dhe policitë e vendeve islame, sidomos të vendeve arabe, janë musliman. Kryesisht janë musliman. Ka dhe vende ku ka probleme, por themi kryesisht janë musliman. Kështu që
për mbrojtjen që ata I bëjnë një qeveritari, qoftë edhe qafir, apo për ndihmën që I japin, duhet që të shikohet. Në qoftë se ata I lejojnë gjërat që bien ndesh me fenë islame, bëjnë halal haramin, apo bëjnë haram halalin, ashtu sikur se e prorët e tyre, të parët e tyre, në këtë rast, ata bëjnë kufër që I nxjerrë nga feja islame. E në qoftë se ata nuk I lejojnë gjërat të tilla, veprimi tyre, në mbrojtje të këtyre qeveritarve, në mështetje të tyre, nuk quhet kufër. Po kështu dhe bindje ndaj qeveritarve, për shembull. Ka njerëz që u bindin qeveritarve qoftë edhe në haram. Në qoftë se e lejojnë halalin, e lejojnë haramin, këto njerëzit që u bindin qeveritarve, që I respektojnë ata në kundërshtim me ligjet e Zotit, nëse e lejojnë haramin, bëjnë kufër. E në qoftë se nuk e lejojnë haramin, por u bindin në kundërshtim me ligjin e Zotit, janë si puna gjunahqarëve të tjerë. Por ka njerëz që kanë ngatarruar këto gjëra. Ibn Taymija rahimullahu ta'ala ka diskutuar për ata cilët bëjnë halal haramin apo bëjnë halal haramin apo bëjnë haram halalin. Ata që e bëjnë këtë gjë janë qafira, dalin nga feja islame. Po pasuesit e tyre të cilët I ndjekin dhe I pasojnë në gjëra të tilla, varet. Ata ndahen në dy kategori. Në qoftë se I pasojnë duke I besuar ndryshimet që ata u bëjnë ligjeve të Zotit, për shembull duke besuar haram diçka që Zoti ka bërë halal, apo duke besuar halal diçka që Zoti ka bërë haram, edhe këta janë qafira. E në qoftë se besimin e kanë të saktë, nuk e bëjnë haramin halal dhe as halalin haram, por thjesht u binden gjuna të parëve të tyre, prisave të tyre, këta nuk quhen qafira. Janë si gjunaqarët. Kjo është shkoqitja që ka bërë Ibn Taymija rahimullahu ta'ala. Por disa njerëz I kanë përzier këto gjëra. Dhe Zoti na ruajt, I kanë bërë qafira muslimanit. Dhe ndonjëherë kanë derdhur dhe gjatë muslimanit Zoti na ruajt. E kjo është ngatërrese e madhe, vëllezër. Kjo është ngjashme me ngatërresën që kanë bërë havarixhet në kohën e tyre, të cilët disa gjunahe I quajtën kufri që të nxjerrë nga feja islame. Dhe zakonisht, gjërat që këta I bëjnë kufër që të nxjerrë nga feja islame janë gjërat që kanë të bëjnë me pushtetarët, që kanë të bëjnë me qeveritarët e kështu me radhë. Japim dhe një dy gjëra tjera, të cilat janë bërë kufër dhe nuk janë kufër. Për shembull, është bërë kufër marrja në shtetësisë në disa vende. Marrja në shtetësisë. Pse? Se faktikisht janë disa thënie dietarëve të cilët e kanë quajtur kufër, por kjo para disa dekadash apo para një shekulli, kur qafirat pushtuan botën islame dhe muslimanët përpiqeshin që të çliroheshin prej tyre. Mirë, po kishte musliman të cilët merrnin në shtetësinë e qafirave. Për shembull, po e zëmi fjalë. Në Egjipt merrnin për shembull në shtetësinë e vendit që pushtoi Egjiptin. Në Libi vend në shtetësinë e italianëve, e kështu me radhë, në Siri në shtetësinë e francezëve. Disa dietar këtë veprim e quajtën kufër. Sepse thanë nëse merr në shtetësinë e tyre, kjo do thotë që të shurbesh aty në ushtri, do thotë që ti ti përkasësh një shteti që po lufton muslimanët, bash pjesë e tyre, të futesh në radhët e tyre kundër muslimanëve dhe kjo është kufër. Ka edhe të tjerë të cilët e kanë quajtur kufër me pretekstin se kur merr në shtetësinë e një vendi, kur merr një vendi kafir, kjo do të thotë që kryetari I këtij shteti të përfaqëson ty. Dhe faktikisht kështu është. Presidenti I Shqipërisë përfaqëson gjithë shqiptarët. Në rast se flak në shtetësi nuk përfaqëson. Nëse merr në shtetësinë automatikisht të përfaqëson në OKB. Cilët përfaqëson OKB? Presidenti, shqiptarët. Në rast se shqiptarët gjithë dorëzojnë në shtetësinë, do përfaqëson njëri në OKB? S'ka, do bjerë krejt, edhe nuk ka për të përfaqësuar njëri në OKB. Çfarë bën presidenti në OKB? Voton ligjet, bën ligje,
prodhon ligje, se është përfaqësuesi I një shteti. Është përfaqësuesi I shqiptarëve, me fjalë. Kështu që kanë thënë, ky të përfaqëson ty. Ky flet në emrin tënd. Dhe ti ke bërë një veprim, ke marrë në shtetësi. Duhet ta flakësh këtë në shtetësi në mënyrë që ai të mos ketë mundësi të flasë në emrin tënd. Dhe këtë gjë e kanë quajtur kufër. E njëjta gjë është edhe me çështjen e votimeve. E kanë quajtur votimin kufër me pretekstin se është ndihmë ndaj pushtetarëve. Kjo ka ndodhur në mjaft vende, po kjo çështje e votimeve ka ndodhur edhe në vendet tona. Në shtetësia nuk ka ndodhur vendet tona, flas për vendet tjera. Kurse çështja e votimeve ka ndodhur vendet tona dhe është e njëjta logjikë cektësie. Po e shpjegoj, domethënë, që të kuptohet mirë. Kanë thënë, nëse jep votën një pushtet, një personi që të bëhet kryeminist, që të bëhet president, që të bëhet deputet, që të marrë pushtetin, ti e ndihmon atë që ai të marrë pushtetin. Ata bëjnë kufër, sepse prodhojnë dhe zbatojnë ligjet të cilat bien ndesh me ligjet e fesë islame. Kështu që dhe ai që I ndihmon, bën kufër. Faktikisht, muslimani që ndihmon një person të marrë pushtetin, nuk e ndihmon me qëllim që ai të bëjnë vepra kufri. E ndihmon me qëllim që të paksohet e keqja, për shembull, apo të shmanget një armik që është më I keq, një grup kafirë që janë akoma më të këqij, e bën që të plotësoj të drejtat e veta, të marrë të drejtat e veta dhe të shmang dëmet nga vetja e vet, që të vinë njëri që është më I favorshëm për muslimanët dhe të shmanget ai që është më I rrezikshëm dhe më I keq për muslimanët. Ky është qëllimi I muslimanit. Dhe muslimani nuk voton duke pëlqyer ligjet që bien ndesh me ligjet e fesë islame. Nuk voton duke besuar diçka që është kufër, duke pëlqyer diçka që është kufër, duke përqafuar diçka që është kufër. Se nëse do të besojnë, do të pëlqejnë apo do të bëjnë diçka që është kufër, kjo e nxjerr nga feja islame. Zoti na ruajt. Por ata nuk e vërejnë këto, nuk e marrin parasysh qëllimin e muslimanit. Thotë, përderisa ndihmon, bën kufër. Po në fakt kemi në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam disa raste të cilat janë ngjashme me raste me këto që bën muslimanin kohën tonë. Për shembull, sahabët në Abisini, sigurisht e shënohet në musnedin e Imam Ahmedit, në një hadith të vërtetë, kanë bërë lutje që të më këmbej pushtetin e Xhashiut. Çfarë pushteti ishte ky? Pushtet krishterësh. Se në Xhashiu atëherë dhe grupi ishin krishterë, luftonin kundra I grupit tjetër që kishin dalë kundra në Xhashiut. Imagjino bën lutje Zotit që të më këmbë pushtetin e tyre. Me çfarë ligje shikojnë ata? Ligjet e krishterimit, të cilat tashmë ishin abroguar se ishte feja islame. Me kanonet dhe rregullat e tyre udhëhiqnin. Po pse bën lutje sahabët që të fitonte në Xhashiu? Sepse kishin disa interesa, sepse ai ishte I butë me muslimanët, sepse ai strehoi muslimanët, kurse ai tjetri edhe e ka thënë shprehimisht, u Muselem e cila transmeton hadithin. Bëm lutje thotë. Dhe u hidhruam shumë kur pam që kryengritësi doli kundra tij se kishin frikë se nuk do të na mëshironte neve apo nuk do të njihte të drejtën tonë ashtu sikur se njohën në Xhashiu. Ndërsa kur fetë fitoi në Xhashiu thotë, nuk kemi gëzuar ndonjëherë aq shumë. E pra sahabët, dhe kjo ka ndodhur në periudhën e Mekës, sa kupton, sepse Abisinia ishte I përket periudhës së Mekës. Muslimanët kishin nevojë për strehim. Nuk është e vërtetë që muslimanët nuk kanë pas marrëdhënie me pushtetin asaj kohe. Muslimanët nuk përpiqen që të mbronin interesat e tyre, që shmangin dëmet për vetes, absolutisht. Se po dish ashtu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam I linte sahabët në Mekë që torturoheshin, e të derdhe gjaku, e të vriteshin. Po jo, tha shkoni atje në mënyrë që të keni liri edhe zbatoni fenë islame, se atje është një mbret që u mbron dhe u strehon. Është një mbret I drejtë. Pra, lutja është ndihmë apo jo? Patyshim që është ndihmë. Lutja është ndihmë e madhe. Është shprehje me gojë. Atëherë, ndihma që jepet një grupi kafirësh kundër një grupi tjetër më të rrezikshëm, jo në çdo rast është kufër. Ajo është kufër vetëm në rastin kur përqafon, beson apo pëlqen diçka që është kufër. Për sa kohë që nuk beson, nuk përqafon apo nuk pëlqen diçka që është kufër, ajo nuk është kufër dhe kjo është shumë e qartë. Tjetër, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi dhe shokët e tij doshin që të fitonin romakët. Kjo përmendet në hadith vërtet kundra persianëve.
Dashuria është një punë e zemrës. Përderisa dashuria nuk është kufër, nuk ka se si mbështetja që rrjedh nga gjendjet e zemrës, ti je kufër. Kjo është e pamundur. Tjetër. Është diskutuar çështja e votimeve dhe duke marrë parasysh çështën e përfaqësimit. Sepse thonë kështu. Deputetët përfaqësojnë popullin. Presidenti dhe kryeministri përfaqësojnë popullin. Kështu thonë ata, domethënë. Demokracia do thotë që presidenti, kryeministri dhe deputetët përfaqësojnë popullin. Dhe nëse ti voton, kjo do thotë që ti ke caktuar përfaqësues që të flasin në emrin ton, që të veprojnë në emrin ton. Dhe ashtu sikur sa bën kufër ata, bën kufër dhe ti. A qëndron kjo? Kjo nuk qëndron. Sepse kjo është identike me çështjen e nështetësisë. Edhe kur merr nështetësinë, presidentit përfaqëson. Sa thon kështu? Në sistemin demokratik, presidenti përfaqëson popullin. Dhe nështetësinë e merr me vullnetin tënd. Shkon e regjistron fëmijën në gjendje civile. Apo vjen një person aplikon për të marrë nështetësinë, për të marrë pasaportë kështu me radhë. Dhe ke mënyrë për të dalë nga nështetësia që të mos përfaqësojnë presidenti, si ta flakësh. Që ai të mos flasë në emrin tënd. Që ai të mos flasë në emrin tënd në OKB. Dikush mund të thotë që nështetësinë e ketë nevojshme. Ne themi nuk po diskutojmë tani është apo nuk është e nevojshme. Je i detyruar apo nuk je i detyruar. Ne po flasim çfarë gjykimi ka si veprim. Përderisa tek votimi është problemi i përfaqësimit, i njëjti problem është edhe tek nështetësia. Nëse objekti i kufrit tek çështja e votimit është përfaqësimi, atëherë e njëjta gjë ndodhet tek nështetësia, është përfaqësimi. Pastaj kur të lejohet që ta veprosh këtë punë kufri, domethënë të marrësh nështetësinë apo të regjistrosh fëmijën që të marrë nështetësinë në gjendje civile, kjo është çështje tjetër. E shohim se a ke arsye apo jo. Amë fillimisht ne trajtojmë veprimin. Për shembull, sharja e fesë islame, sharja e pejgamberit alayhis salatu wassalam është kufrit në gjendje nga feja islame. Se kur i lejohet njeriu që ta bëjë këtë, domthonë shaj fen, kjo është çështje tjetër. I lejohet vetëm kur është i detyruar me forcë. Pa më fillimisht ne duhet të trajtojmë çështjen. Se është apo nuk është kufër. Pastaj se kur lejohet apo nuk kur nuk lejohet, kur mund të justifikohet dhe njeriu dhe kur nuk justifikohet, kjo është çështje tjetër. Atëherë, në qoftë se pjesëmarrja në votime do të ishte kufër, për shkak se ata përfaqësojnë muslimanin, për shkak se ata janë përfaqësues sipas sistemit demokratik, e njëjta gjë është edhe me nështetësinë. Çdo njeri që merr nështetësinë shqiptare automatikisht e bën presidentin e Republikës së Shqipërisë përfaqësues të tij në OKB. Kjo është e padiskutueshme. Kjo është ligjet e tyre. Kështu që nëse kjo është kufër, është edhe ajo kufër. Nëse njeriu pranon që ajo është kufër dhe kjo tjetër është kufër, është kontradiktor. Dhe në fenë islame nuk ka kontradita, nuk ka kundërthënje. Sepse për shembull mund thuhet që për votimin ti s'ke nevojë me votu. Nësa për nështetësinë ti e ketë nevojshme. Së pari njërë themi që nështetësinë vërtet e ketë nevojshme, por ama nuk lejohet bësh kufër kur ke nevojë. Kufri bëhet vetëm kur je i detyruar me forcë, dhe këto e dini të gjithë. Tjetër, në qoftë se njeriu është para dy alternativash, të bëj hijret apo të bëj kufër, qoftë i detyruar me forcë, duhet bëjnë hijret. Dhe në qovë se nuk bën hijret, a i është qafir, zotin e ruajt. Çështje tjetër. Nëse do të thuhet që për nështetësin e ketë nevojshme, themi se dhe votimi lejohet vetëm rasin kur e ketë nevojshme. Kur vërejt qartë, për shembull, që njëri ngushton njërit fetare, tjetri kryon hapsir. Ose njëri i mbron më mirë jetën dhe pasurinë e njerëzve, kurse tjetri cënon jetën dhe pasurinë e njerëzve. Ose njëri është më i favorshëm për muslimanët, tjetri është më i dëmshëm për muslimanët. Ose për shembull, një kryetar komune i vjedh gjithë aparat. Tjetri vjedh gjysmën. Dallohet shumë qartë. Në këtë rast,
fshatarët, për shembull, kanë nevojshme që të votojnë ato që vjet gjysmë, që të mos zbidhen gjitha. Ata kuptojnë shumë mirë dëmin që u vjen dhe dëmin që do të shmangin. Kështu që ja nevoja është e qartë, nevoja për të marrë pjesë në votime. Atëherë vëllezër, si në rastin e votimit dhe në rastin e marrjes në shtetësisë, njeriu bën kufër vetëm kur beson, pëlqen apo përqafon diçka që është kufër. Qofse nuk beson diçka që është kufër, që e bën qafirat, se kufrin e bën qafirat, nuk e bën muslimani. Atëherë çështja e përfaqësimit të ra poshtë vëllezër. Po un po përmend edhe një gjë tjetër që është akoma më e thjeshtë. Në qofse do të marrësh një avokat qafir, që të mbrojnë për ty një çështje në gjykatë që është sepse faktikisht me këtë logjik të cekët mendojnë me fjalë dhe mund t'i kapësh me fjalët e tyre. Kjo ka qenë problemi i tyre që gjithmonë kanë qenë kontradiktor. Marrim çështjen e avokatit, një avokat qafir. Do mbrojnë një çështje tënde. Për shembull ty takon e tërë pasuria. Por ligjet e shtetit njohin vetëm gjysmën e saj. Ke nevojë për një avokat që ta mbrojë këtë çështje? E avokati është përfaqësues i yt, faktikisht është përfaqësues i yt. Edhe shkon avokati, hap padi për ty në gjykatë, ta mbron çështjen, edhe arrin që të marrë për ty gjysmën e pasurisë. Mirë, po ky avokat është qafir. Dhe ky beson siç besojnë gjykatësi, besojnë ligjet e shtetit. Beson që këto ligje janë të sakta, janë të mira, janë të nëshme. Kështu që avokati, kur bën procesin e përfaqësimit, bën kufër, sepse ai beson që ky ligj është i vlefshëm. Kurse ti, që ke marrë këtë avokat, e ke marrë për të marrë gjysmën e pasurisë, edhe pse ti e di që takon gjithë pasuria, dhe ky ligj është i pa drejtë, pa më thu, ma mirë të marrë gjysmën, sa mos marrë hiç. Në këtë rast, me caktimin e këtij përfaqësuesi që të flasë në emrin tënd, dhe të marrë pasurinë në emrin tënd, bën kufër apo jo? Sipas kësaj logjikës, që pjesëmarrja në votime është kufër për shkak të përfaqësimit, i bie që të bësh kufër. Sepse ti e ke caktuar. Dhe ai flet në emrin tënd, ai bën kufër dhe ti bën kufër atëherë. Ai avokati bën kufër në mënyrë të padiskutueshme, sepse beson vlefshmërinë e ligjit. Thotë ky është ligj i vlefshëm, i mrekullueshëm. Jep gjysmën e pasurisë motrës, gjysmën e pasurisë vllajt. Ndërkohë që motrës nuk i takon gjysma, i takon më pak. Ndërsa nëse ku motra është qafir, nuk i takon hiç fare. Avokati qafir thotë i takon tamam gjysmën si kësaj dhe anë, dhe ky është gjykim i drejtë. Dhe avokati në këtë rast faktikisht bën kufër. Po ti në kushtet domosdoshmërie hap një padi në gjykat. Ti nuk bën kufër se ti nuk beson atë që bën veçën ai avokati. Ti e hap padin dhe merr si përfaqësues këtë avokat për të mbrojtjen të drejtë tënde. Kështu që vëllezër, faktikisht këtu është diskutim shumë i gjatë. Dhe ne jemi në rrethana të tilla, jemi në kushte të tilla kur njeriu për të diskutuar një çështje fetare, për të trajtuar duhet të ketë horizont shumë gjerë, të grumbullojë argumente shariatit, mos rrëmbehet, mos nxitohet, të referohet dietarëve, sepse nuk është e lehtë që të bëhet një punë që nuk është kufër, të quhet kufër. Tani ata të cilët e quajnë kufër pjesëmarrjen votimin për shkak të përfaqësimit janë mes tri mundësive, sipas asaj që sqarova. Sepse ata kanë nënshtetësinë, nuk marrin pjesë votimin, por kanë nënshtetësinë. Tani unë sqarova që presidenti është përfaqësues i gjithëve. Tani ose nuk do ta quajnë pjesëmarrjen votimin me kufër, dhe të mos e quajnë dhe marrin nënshtetësinë kufër. Kjo është një mundësi. Mundësia e dytë është ose duhet i quajnë të dyja kufër dhe ta pranojnë që janë duke bë kufër, duke mbajtur në shtetësinë shqiptare, sepse ka mundësi ta flakin. E treta, të bëjnë hijret për këtë vendi dhe të flakin në shtetësinë. Kanë njërën për këtyre tri mundësive. Kalojmë ke çështja tjetër që nevojitet për gjykuar ndaj muslimanit. Nëse vërtetohet se një vepër është kufër, apo një fjalë është kufër, duhet kemi parasysh se jo çdo person që bën një vepër kufri, bëhet qafir. Jo çdo person që shpreh një fjalë kufri, bëhet qafir. Sepse mundet mos jenë plotësuar kushtet e tekfirit. Ose mund të ketë një pengesë
që pengon rënjën e këtij personi në kufër. Për shembull, ndoshta një person bën një vepër kufri nga padituria, shpreh një fjalë kufri nga padituria. Ky njeri duhet që të mësohet. Pra, gjykimi ndaj një personi të caktuar bëhet pasi shqyrtohet plotësimi I kushteve të tekfirit dhe eliminimi I pengesave të tekfirit. Sepse mundet që njeriu, mundet që muslimani të ketë rënë kufër nga padituria për shkak të emitimit. Gabimisht, mund të ketë rënë kufër I detyruar me forcë dhe këto janë pengesa të cilat pengojnë rënjen e një, domethënë pengojnë që njeriu të bëhet qafir. Por ama rregullat e tekfirit të cilat I përmenda kanë bëjnë me ehlil qiblen, me ata të cilët janë musliman apo që drejtohen nga kibla jonë dhe nuk përkënjështrojnë diçka të njohur të fesë sonë. Ndërsa, për jo muslimanët, për qafirat, për ata që u përkasin theve të tjera, nuk kanë të bëjnë këto rregulla. Ata janë qafira. Dhe kush nuk I bën qafir, ata është qafir. Pra kur flasim për rregullat e tekfirit, kemi për qëllim muslimanët që vinë xhami, njerëzit që falin xhuman, që falin baramin, që agjërojnë Ramazanin, që besojnë Allahun dhe ditën e gjykimit. Kemi për qëllim njerëz të tillë që janë ehlul qibla, që drejtohen nga kibla. Për njerëz të tillë nuk duhet të nxitohesh që ti quhesh qafir. Dhe pikërisht njerëz të tillë ka patur për qëllim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dy hadithe të cilat I citova. Prandaj vëllezër, duke u mbështetur në këto dy hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që tërheqim vëmendjen për të mos u nxituar kur gjykojmë ndaj një muslimani, ndaj një muslimani të caktuar, ne duhet bëjmë kujdes, duhet të rregohemi të kursyer dhe të mos nxitohemi.